Sindikatat kombëtare në Itali u mblodhën në Romë duke demonstruar kundër lëvizjeve fashiste. Ata i bën thirrje qeverisë që të ndalë aktivitetin e tyre pas përleshjeve të dhunshme të regjistruara fundjavën e kaluar. Mijëra njerëz marshuan nga lagja Esquilino në sheshin qendror të San Giovanni. Sindikatat kryesore të Italisë bën thirrje qeverisë që të shpërndajë grupet neofashiste dhe neonaziste. Slogani i tyre në tubim ishte jo fashizmit dhe dhunës, pro punës, sigurisë dhe të drejtave. Sipas organizatorëve në protest ishin deri në 60.000 pjesëmarrës. Një javë më parë mijëra njerëz dolën në rrugë për të kundërshtuar pasaportën COVID-19 për të gjithë punonjësit e sektorit publik e privat. Disa grupe deportuan bishëritat e policisë për të arritur në zyrën e kryeministrit, të tjerë deportuan në selinë e sindikatës më të madhe italiane. Më 9 tetor, policia arrestoi 12 persona përfshirë drejtuesit e partisë së ekstremit të djathtë Forca Nuova. Trazirat u dënuan nga drejtuesit e partive të Lega Nord dhe Fratelli d'Italia. Për i kohë është të fshi një shpërfshirë nga protestat ku mijëra qytetarë kundërshtojnë detyrimin e pasaportës COVID-19.